Vazhdojmë edhe me një detyrë tjetër. Dy sipërfaqe sferike koncentrike njëra me tjetrën, njëra me rrezë A, tjetra me rrezën B, janë të elektrizuar me sasi të elektricitetit Q dhe minus Q respektivisht, nga kesat janë të shpërndara një trajsis në për sipërfaqe, të saktohet tensioni i këti sistemi i cili paraqet një kondensator sferik. Pra, këtu kemë bëjmë me një kondensator sferik, dy sfera do më hënë janë koncentrike, sfera e mrenshme, është engarku me engarkes pozitive që prim, ndërka e jashtme e është negative. Sasia për intensitet, do më hënë intensiteti që jest që edhe që minusit janë njëta. Këtu janë dy elemente me cilët studentat dohet midalu. Do më hënë, e para është caktimi i intensitetit fushës e edhe e dyta tani është caktimi i tensionit që i jepet me vlerën me uja është barazime e dl. Pra janë dy veprime cilët do në kry. Nuk ka mundësi e-n me gjithë pej u e dl-it, do më e-n e gjonë prej ligjet Gaussit, edhe e-ja e marëm në qëfë se rrezja është intensiteti fushës e, pra është që thuje për 4pi epsilon 0 r në 4 intensiteti një ngarkese piksore. Në qëfë se e-re është me vogël se a-ja, intensiteti fushës mrena këtu është 0. Në qëfë se eri është në mes ma e vogër se b ma e madhe se a, këtu vlen që kjo e që është që thuje për 4 pi epsilon 0, ndërsa në qëfë se eri del ma e madhe se b, pra apet intensiteti fushës është barazim e 0, kjo këtë logaritet me formulën do më hëndë Gaussit që është integral e ds është e varabart me sasia elektricitetit thuje për epsilon 0. Shifët në qëfë se jem mrena, sasia elektricitetit nuk kë si përfaqa detas nuk përkuj nuk merë sasit elektricitetit hiq, këtu e kemë vetëm nga kjesën që, që është që kështu, ndësa kur jem jashtë, e kemë edhe që, që minus që është 0, kështu që intensiteti fushë. Kjo është një skjarim, do më hënë shtes, që me ditë, mas pare, e kemë e caktu intensitetin e fushës. E tash, kure ke caktu intensitetin e fushës, tash këto e merë e zbaton të për me gjithë tensionin se detyra është të caktu tensionin. Pra, thëmë, tensionin në mes dy pikave është integral e dl, edhe mos haroj është integral, do më honë është integrali i prodhimit skalar të dy vektorve, vektorit e edhe vektorit delta l. Ku jem të kërku, do më honë, po jem të kërku tensionin mes qytën e pikave a edhe pikave b, pra kufit e integrimit janë prej as dhe në b. Pasi që delta l, rrugtimi o delta l, përputhët me rrezën, është delta l, thujmë delta l, është barazim e delta r, edhe këtu i thujmë integral ab e delta r herë, delta r herë, kosinusi i kondit mes e-s edhe delta r-it. Edhe e-ja edhe delta r-e e kanë një kahje, një drejtim. Kështu që kondi ty në është 0, kosinusi 0 është 1, pra dhe kemë uja është integral pej as në b e delta r. E zavendësojmë vektorin e intensitetit fushës, pa i thimë që thuje për 4pi epsilon 0 r në 4 me kufit a b delta r,
Këtë kjo është konstant del për para, edhe thimë që thuje për 4 pi epsilon 0, e kem integral delta r thuje për r në 4 orë me kufit AB. Tensioni vazhdojmë u, është mirë në zanësat, studentat, veprimet që i bëjmë, mi bo hap pas hapit, jo me këty piktuit me dalë rezultat, se tani është problem për asistentat me vlerësu, a këtë ditë mira, se këtë ditë mira, këtë tash vlerësuën krejta hapat që bëndu, më hëmë tash është integrali delta L, thuje për R në 4 orë, është që, thuje për 4 pi epsilon 0, minus 1, thuje për R, me kufit A dhe B, e kem që, thuje për 4 pi epsilon 0, e zavendësojmë kufirin e epërt, i thujmë minus 1, thuje për B, minus kufin e opushtë, minus 1, thuje për A, hapat janë domthon. Vazhdojmë, uja është e barabart me që, thuje për 4 pi epsilon 0, e kem minus 1, thuje për B, minus e minus plus 1, thuje për A, këtu jam drojmë venet, edhe thujmë që, thuje për 4 pi epsilon 0, 1, thuje për A, minus 1, thuje për B. Vazhdojmë, në faqen tjetër e thujmë u është e barabart me që thuje për 4 pi epsilon 0, e mrusi për bashkë për A dhe B është AB, e kem B minus A, edhe përfundimisht është tensionin mes dy pikave, mes për këtë sistem të sferave cilindrike, është u balazime që thuje për 4 pi epsilon 0, b minus a thuje për a b. Tashtë, këtu ka qenë dhe ty të caktu tensioni. Lirisht ka mujtë pyetja më honë të caktu edhe kapaciteti i kondenzatorit. Tashtë, e dim që kapaciteti kondenzatorit logaritët sasia elektricitetit thuje për tensionin. Tash, na i thujmë kapaciteti i qiti kondenzatorit, për mos me buhe na i video tjetër speciale për të logaritë edhe kapaciteti kondenzatorit, na logaritëm edhe kapaciteti mini her me këto, edhe i thujmë, tash, që sasin elektricitetit që i thujmë që. Thuje për, shka është tensionin? Tensionin është keq kjo formule që të, pra kem që, thuje për 4 pi epsilon 0, nalë të kem b minus a, thuje për a b. Qëja me që eliminuhet këto poshtë e dalin nalt, edhe kem 4 pi epsilon 0, a b, thuje për b minus a. Pra, kapaciteti i këti kondenzatorit, e logaritëm edhe kapacitetin, është 4 pi epsilon 0, a, b, b, minus a, shifët që kapaciteti kondenzatorit nuk varët as pi sasisë elektricitetit, as pi tensionit, po është varët thjesht pej konstruksionit, do më thonë pej masisë së sferave që janë kryu. Ju falënderoj për vëmendjen, shifëm në video tjera, në skarimet tjera.